Lufta në lindjen e mesme ka zgjuar tensione që vazhdojnë prej javësh, pa shenja se po ulen. Askush nuk mund të parashikoj se sa do të zgjas kjo situatë, por në vazhdim ofrohet një analizë mbi zhvillimet dhe pasojat e mundshme. Sipas ChatGPT-s, përfundimi më i mundshëm i konflikteve midis Iranit dhe SBA-s nuk është një luftë e plotë deri në fund, por një konflikt i kufizuar që zgjat një kohë dhe përfundon me negociata. Në këtë skenar, Irani do të humbiste pjesë të infrastrukturës ushtarake dhe bërthamore, por regjimi ndoshta do të mbetej në pushtet. Parashikimi më realist është që lufta të përfundoj me negociata pas një periudhe sulmesh të fuqishme ushtarake. Historia tregon se konfliktet midis fuqive të mëdha dhe shteteve rajonale shpesh përfundojnë në këtë mënyrë. Ana amerikane mund të shkatrojë infrastrukturën dhe të dobësoj kundërshtarin, por është shumë e vështirë të ndryshohet sistemi politik i një shteti të madh pa okupim të gjatë. Irani nga ana tjetër mund të përballojë presionin dhe të mbijetoj konfliktin, por nuk mund ushtarakisht SBA-n, thot ChatGPT. Janë përmendur edhe dy skenar të tjerë që janë më pak të mundshëm. Skenari i dytë është një luftë e zbeta fatgjate, që do të thotë se lufta formalisht përfundon, por mbeten sulme sporadike, operacione kibernetike dhe konflikte përmes grupeve të ndërmjetësimit. Një situatë e tillë mund të zgjas me vite dhe në të vërtetë ngjan me atë që ka ndodhur më parë në marrëdhëniet midis Iranit dhe SBA-s gjatë dekadave të fundit, thot ChatGPT. Skenari i tretë përfaqëson një luftë të madhe rajonale, e zgjeruar në pjesë të mëdha të lindjes së mesme, duke përfshirë Libanin, Irakun, Sirinë dhe Yemenin. Kjo mund të çojë në sulme masive raketore ndaj Izraelit dhe bazave amerikane në rajon, dhe ky skenar është dukshëm më i rrezikshëm. Pasojat për botën do të ndihen kryesisht në ekonomi dhe energjetik, sipas këtij chatboti. Nëse konflikti zgjatet, çmimet e naftës dhe gazit mund të rriten ndjeshëm. Kjo do të shkaktonte inflacion global, transport më të shtrenjtë dhe rritje të çmimeve të ushqimeve. Tregjet energjetike janë veçanërisht të ndjeshme ndaj paqëndrueshmërisë në lindjen e mesme, pasi rajoni mbetet një nga burimet kryesore të karburanteve fosile, thuhet në përgjigje.